Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Doktorët japin urdhër. Këta persona duhet të konsumojnë komposte kumbulle. Trajton këto probleme. Kompostoja e kumbullës është një pije e mbushur plot me minerale dhe një burim ideal i kaliumi. Gjithashtu lëngu i saj përmban edhe veti antioksiduese, të cilat mbrojnë trupin nga radikalet e lira dhe dëmet e qelizave në shëndetin tuaj, citojnë ekspertët e health.com. Duke qenë se kompostoja është me pak kalori dhe një pije perfekte për në darkë, ajo është një produkt shumë i mirë që ju ndihmon edhe në shëndetin tuaj të zemrës dhe mund të jetë një element shtesë i dietave tuaja të përmirësuara për të lehtësuar komplikacionet dhe për të sjellë rezultate të duhura dobiprurse për shëndetin. Antioksidantët që gjenden te lëngu i kompostit përmirësojnë shëndetin e zemrës. Përveç se luftojnë radikalet e lira në trup, antioksidantët parandalojnë edhe komplikacionet kardiovaskulare. Antioksidantët gjithashtu parandalojnë oksidimin e kolesterolit dhe si rjedhoi, ruajnë shëndetin e zemrës. Ato ndihmojnë në tretjen gjatë gjumit. Lëngu i kompostit përmban histanin dhe sorbitol, dy substanca që përmirësojnë punën e sistemit tretës. Në sajtë të tyre, ushqimet e vështira për të tretur arrinë të shkriftohen më me lehtësi pasi nxisin prodhimin e enzimave tretëse. Ato përmirësojnë qarkullimin e gjakut. Duke qenë se lëngu i kompostos përmban hekur, gjë që është e nevojshme në prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut, gjithashtu ai konsumohet në mbrëmje dhe mund t'i japë përmirësimet të duhura në shëndetin tuaj. Ndihmon edhe në rregullimin e niveleve të kolesterolit. Lëngu i kompostove përmban fiber, të cilat përfitohen nga fruti kumbullës dhe mund të jenë gjithashtu një mbrojtje e shëndetshme për organizmin tuaj. Është e rëndësishme që ajo të përdoret vazhdimisht në dietën tuaj për shkak të përfitimeve që ofron në mëlçi. Fibrat përthithen lëngjet alkaline në mëlçi dhe prodhojnë kolesterolin. Duke u pirë në mbrëmje, ju parandaloni prodhimin e tepër të kolesterolit dhe arrini ashtu të ulni nivelin e tij në trup në mënyrë natyrale, citojnë ekspertët e health.com. Ai përmirëson edhe shëndetin tuaj të kockave. Sipas disa studimeve dhe të dhënave, konsumi lëngut të kompostos së kumbullave arrin të parandaloj humbjen e masës kockore. Në sajtë të flavonoideve dhe substancave fenolike, lëngu i kompostos ndihmon në rigjenerimin e qelizave kockore që gjenden në trupin tuaj. Për personat e cilët vuajnë nga sëmundje si artriti dhe osteoporoza, lëngu i kompostos këshillohet të konsumohet çdo natë. Ai ndihmon edhe imuniteti. Konsumi i këtij lëngu krijon mundësinë e parandalimit të ftohjes ose preket nga virozat, pasi ndihmon gjithashtu edhe në forcimin e imunitetit. Fruti i kumbullës nxit formimin e qelizave të shëndetshme, të cilat rigjallërojnë organizmin dhe parandalojnë komplikacionet e tij. Kompostot dhe kumbullat gjithashtu janë një mundësi shumë e mirë për të përfshirë në dietën tuaj. Kumbullat njihen si multivitamina natyrale edhe pse ndoshta nuk i konsumoni aq shumë sa duhet. Ka disa arsye pse duhet i konsumoni vazhdimisht në dietën tuaj. Kumbullat përmbajnë më tepër se 80 lëndë ushqyese. Ato ndihmojnë në përthithjen më të mirë të hekurit në trup, për shkak se janë një burim i mirë i vitaminës C. Një kumbull përmban 84% ujë dhe 0.6% protein, 10% karbohidrate dhe 2.1 gram fiber dietike. Përveç kësaj, kumbullat kanë nivele të ulta të yndyrnave dhe kalorive me përqindje të lartë të vitaminës A, vitaminës C, vitaminës E, kalcium, magnez dhe kalium. Ja disa nga përfitimet kryesore që merr organizmi nga konsumi kumbullave vazhdimisht në dietën tuaj. Do të keni nivele më të ulta të sheqerit në gjak. Kumbullat kanë indeks më të ulët glicemik, citon Healthline, që do të thotë se ndihmojnë në kontrollin e niveleve të sheqerit dhe zvogëlojnë rrezikun për të zhvilluar në norma të larta diabeti tipi 2. Kumbullat janë një mburojë shumë e mirë edhe në përmirësimin e kujtesës. Nëse konsumoni 5 kumbulla në ditë, do të ndihmoni organizmin për të liruar veten nga efektet negative të radikaleve të lira, të cilat ndikojnë që të ruajnë kujtesën tuaj. Kumbullat janë plot me antioksidantë që ngadalësojnë zhvillimin e sëmundjeve të Alzheimerit, sipas ulëntimeve shkencore nga Universiteti i Harvardit. Ato gjithashtu përmbajnë antioksidantin dhe kuercetin të dobishme në parandalimin e ndarjes së qelizave të trurit. Kumbullat janë një produkt shumë i mirë që ndihmojnë gjithashtu edhe në shëndetin tuaj të zemrës. Një kumbull e freskët duhet të përfshihet vazhdimisht pjesë dietave tuaja,
pasi ajo përmban 113 mg kalium që ndihmon në kontrollin e tensionit të gjakut dhe zvogëlon gjithashtu edhe rrezikun e goditjeve në tru. Përfshirja e tyre në dietën tuaj mund të jetë një zgjidhje përkatëse me shumë përfitime për shëndetin e zemrës. Ato përmirësojnë dhe mbrojnë sistemin e tretjes. Kumbullat lehtësojnë në kapsullën dhe ndihmojnë kundër problemeve me tretjen, si dhe ushqyerjen e dobët. Ato janë të mbushura gjithashtu me fiber dietike, sorbitol dhe histanin. Kumbullat e thata janë të mrekullueshme për të përshpejtuar tretjen. Gjithashtu, një tjetër mënyrë për të konsumuar kumbullat gjatë gjithë vitit është të se t'i zhysni ato në ujë të zjerë dhe t'i lini të ftohen në pak dhe më pas t'i ngrini. Kumbullat janë shumë të mira për shëndetin tuaj të kockave, dhe si do tila mund të ndihmojnë shumë në këta aspekt duke arritur vlerat e shëndetit dhe duke parandaluar kështu edhe problemet e ti. Studimi kryer në Universitetin e Shtetit të Floridas dhe Oklahomas kanë shqyrtuar për 12 muaj dy grupe të grave në periudhën e pas menopauzës. Një grup konsumoi 100 gram kumbulla të thata në ditë dhe grupi tjetër konsumoi 100 gram moll të thata në ditë. Të dyja grupet konsumuan suplemente të kalcium dhe vitaminë D. Grupi që konsumoi kumbulla të thata kishte dëndësi më të lartë të kockave në shpinë dhe në para krah, citojnë ekspertët. Ato përmirësojnë shëndetin e syve. Kumbullat kanë më shumë rëndësi për shëndetin e syve. Fitonutrientët që përmbajnë kumbullat ndihmojnë në uljen e rrezikut të zhvillimit të degenerimit makular ose pikave të verdha, çrregullime shëndetësore që zakonisht prekin njerëzit e moshuar. Gjithashtu, kumbullat janë të ulta në kalori. Një kumbull e vogël përmban rreth 30 kalori dhe kështu që kumbullat mund të jenë një ushqim i shpejtë shumë i mirë nëse mbani dietë. Kumbullat shkatrojnë edhe qelizat e dëmshme të gjirit. Ekspertët tregojnë se ato janë një mbrojë shumë e mirë për personat që vuajnë nga këto probleme dhe mund të konsumohen vazhdimisht në dietën tuaj. Ekspertët e shëndetit ushqimor thonë se kumbullat neutralizojnë efektet radikaleve të lira dhe mbrojnë kundër zhvillimeve të ndryshme të dëmshme shëndetësore të tilla si astma, artriti, stroke dhe probleme të radikaleve. Antioksidantët e gjetur të këto fruta mbrojnë trupin nga radikalet e lira dhe përshpejtojnë edhe mbrojtjen kundër procesit të plakjes. Zeakanthina, një karotenoid i rëndësishëm dietik, shëndrohet në retinal, ku siguron antioksidantë mbrojnë kundër rrezeve ultravjollcë në lëkurë. Këta antioksidantë janë veçanërisht efektiv në parandalimin e yndyrnave dhe kompromentojnë qelizat e trurit nga nervore. Gjithashtu, vitamina C që gjendet të kumbullat është një produkt shumë e mirë në rritjen e shëndetit tuaj. Kumbullat janë të mira për shikimin dhe mirëmbajtjen e mukozës dhe membranave të shëndetit. Ato mbrojnë nga kolesteroli i cili formohet në muret të arterieve duke bllokuar qarkullimin normal të gjakut. Vitamina C të kumbullat është mjaft e mirë në kontrollin e sëmundjeve të zemrës të personat me diabet. Disa studime kanë lidhur kumbullën në parandalimin e veçanërisht probleme të gjirit gastrointestinale dhe respiratore. Antioksidani, një pigment blu në të kuqe, mbron edhe kundër zhvillimit të radikaleve të lira. Vitamina A të kumbullat njihen edhe në mbrojtjen e problemeve të gojës. Kumbullat mbrojnë gjithashtu shëndetin e zemrës. Ato përmbajnë antioksidantë që ndihmojnë në zhvillimin e radikaleve të lira si dhe parandalojnë oksidimet të kolesterolit. Oksidimi i kolesterolit është një kërcënim në enët e gjakut të cilat mund të shkaktojë një numër të madh të problemeve në zemër. Kumbullat përmbajnë kalium, që është një përbërës i rëndësishëm i lëngjeve qelizore, që ndihmojnë në kontrollin e ritmit të zemrës dhe presionit të gjakut. Ato mbarandalojnë gjithashtu edhe problemet të shëndetit tuaj. Kumbullat normale janë gjithashtu një laksativ natyral që ndihmojnë në mbrojtjen e zorrëve kundër konstipacionit. Kumbulla ndihmojnë në mbrojtjen kundër degenerimit makular. Ngrënia 3 porcioneve të këtij fruti ulë riskun e plakjes, mundëson gjithashtu edhe përfshirjen e tyre në dietën tuaj të përgjithshme. Kumbullat kanë aftësi se mund të thithin ekurin në trup më mirë, kjo më për shkak të vitaminës C që përmban ky frut. Ekuri është i domosdoshëm në krijimin e rruazave të kuqe të gjakut, si në luftën anemis dhe problemeve të tjera të trupit tuaj. Ndaj përdorimi tyre në dietën tuaj duhet të jetë gjithmonë me maturi dhe gjithashtu në konsultën e një eksperti për qëllime mjekësore. Vëmendje: informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like.
dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.